Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka thënë se marrëveshja arritur në Ohër me Serbinë duhet të zbatohet plotësisht dhe pa vonesa. Kurti tregoi se në dy vitet e fundit në Bruksel ka negociuar për një marrëveshje ligjërisht të detyrueshme mes Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi kaluar dy vitet e fundit në Bruksel duke negociuar një marrëveshje ligjërisht të detyrueshme mes Kosovës dhe Serbisë. Më 18 mars në Ohër, përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell njoftoi zyrtarisht marrëveshjen. Ajo që është rënë dakord duhet të zbatohet plotësisht, ka shkruar Kurti në Twitter. Sot shënohet 24 vjetori eksodit të shqiptarve të Kosovës, ku gjatë luftës në vitin 1998-99, rreth 1 milion shqiptaru detyruan nga forcat paramilitare serbe të shpërnguleshin në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut. Në çdo përvjetor të egzotit të vitit 1999 që mori për masa biblike në Kukës, përkujtohet kjo dram vuajtjesh nga më të tmerrshmet që kanë përjetuar njerëzit e kësaj toke. Egzoti ose dëbimi shqiptarve me dhunë nga vatrat e tyre arriti kulmin pas fillimit të bombardimeve të NATO-s kundër pikave ushtarake dhe policore të ish Jugoslavisë. Në shënimin e 24 vjetorit të eksodit të shqiptarve të Kosovës në Shqipëri, respektivisht në Kukës, u fol në përkujtim të tij. Realisht, për çdo vit ne kemi një emocion të paparë, kryesisht për ata njerëz që kanë përjetuar ato ngjarje tragjike që në fund fatbërsisht përfunduan me një krenari të veçantë. Duke ju falendëruar gjakut të dëshmorëve dhe kontributit të gjithë shqiptarëve kudo që ishin që dhanë deri në shërimin e Kosovës. Kjo që bëhet sot është vetëm një simbolik, sepse lufta njerëzit i bashkoi dhe mëtej, i bëri që të jenë krah njëri tjetrit, të bashkëpunojnë, të punojnë për të arritur një qëllim përbashkët në interes të kombit. Sot shënohet edhe 24 vjetori i rënjes luftëtarit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, General Shkëlzen Haradinaj, i cili ishte komandant për operacione luftarake i zonës operative të Dukagjinit dhe tre prorët e lartë të brigadës 131 Jusuf Gërvala, Hasim Halilaj, Fatmir dhe Luan Nimanaj, të rënë në betejën e Maznikut. Shkëlzen Haradinaj u lind më 25 mars të vitit 1970 në Glogjan. Rënja e Shkëlzenit u vlerësua të ishte një humbje e madhe për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka folur në një intervistë ekskluzive për gazetën britanike The Sunday Times. Është kënaqësi të flas me Matthew Campbell për artikullin e sotëm të gazetës britanike. Diskutuam për Kosovën, mirënjohjen e saj ndaj Britanisë së Madhe, rrezikun që Serbia të shfrytëzoj dhomat e specializuara për të rishkruar historinë dhe Rusia ta shoh Ballkanin si një front kundër NATO-s, ka shkruar ndër të tjera Kurti në Twitter. Të krishterët ortodoks nga radhët e komunitetit serb po kremtojnë Pashkët në Kosovë. Me këtë rast, kryeministri Albin Kurti u ka uruar Pashkët ortodokse besimtarve të komunitetit serb në vendin tonë. Svim građanima Kosova, pravoslavne veroispovesti, čestitam Vaskrs. Našu brigu o vama, pravoslavnim vernicima, ćemo nastaviti kroz dalje garantovanje osnovne slobode veroispovesti, kao i vaše opšte bezbednosti. Želim vam da praznike provedete u radosti i miru, zajedno sa svojom porodicom i komšijama. Da duh Vaskrsa svima vama, našim građanima, podari mir, pravdu i blagostanje. Srećan Vaskrs! Besimtarët ortodoks festojnë Pashkën si njëra prej kremtimeve më të mëdha. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, duke uruar Pashkët, ka thënë që paqja dhe respekti të mbretërojnë në secilën familje. Pashkët janë feste ringjalljes, ringritjes e shpresës dhe mundësi për të ndarë gëzimin e shpresën me të gjithë, ka thënë ajo mes tjerash. Me këtë rast edhe kreu i AK-s Ramush Haradinaj ka uruar Pashkët ortodokse, duke thënë se kjo fest le të shërbej për të rritur unitetin dhe tolerancën ndaj njëri tjetrit.
e drejtori i së ashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petar Petković mori pjesë në liturgjinë e mesnatës në manastirin e Deçanit me rastin e Pashkëve ortodokse. Ai shoqërohej nga kryetari i listës serbe Goran Rakić. Njoftimi u bë nga vet lista serbe, por pa dhënë shumë detaje. Duke i uruar Pashkët, Petković tha se është rëndësishme të ruhet paqja, por edhe të vazhdohet me fuqizimin ekonomik të popullit serb në Kosovë. Shpresojmë se do të ruajmë paqen dhe do të kemi sukses në arritjen e normalizimit të marrëdhënieve, gjë që është shumë e nevojshme si për serbët ashtu edhe për shqiptarët, ka thënë Petković, shkruajnë mediat serbe në Kosovë. Komisioni qëndrori i zgjedhjeve njofton të gjithë qytetarët me të drejtë vote në katër komunat në veri, Mitrovice, Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok, se përmes makinës kërkuese të KQZ-s mund të gjejnë qendrën e votimit në zgjedhjet e 23 prillit. KQZ përmes një komunikate për media thot se procedura për këtë qëllim është e thjesht duke shënuar vetëm numrin personal të identifikimit në makinën kërkuese që është e vendosur në webfaqen e KQZ-s. Vazhdojmë me lajmet tjera. Ministri i Mbrojtjes Admen Mehaj ka njoftuar se dy ushtarak të forcës së sigurisë së Kosovës po marrin pjesë në garën Besuerier 2023 që është duke u zhvilluar në Ajov të SBA-s. Në këtë garë, ushtarakët e FSK-s testojnë njohuritë e tyre në disa disiplina, duke përfshirë lëvizje taktike luftarake, ngjyrosjen dhe kamuflimin, radiooperacionet, kalimin në fushat e minuara, ka thënë mes tjerash Mehaj. Dy vajza janë zhdukur në Prishtinë në dy rastet veçanta. Një nën raportoi në polici se vajza e saj nuk gjendet në shtëpi që prej ditës së enjte dhe se nuk kanë informata se ku mund të ndodhet ajo. Ndërko, në po të njëjtën ditë, një baba kosovar ka raportuar se vajza e ti ka dal nga shtëpia dhe ende nuk është këthyër. I njëti ka komunikuar me të përmes rrjeteve sociale, por ajo nuk ka treguar vendodhjen e saj. Të dy rastet janë në procedurë hetimore, njofton policia. Në Bosnjë e Hercegovinë është regjistruar një tërmet me 4.3 shkallë të Richterit. Sipas të dhënave të Qendrës Sizmologjike Euro-Mediterane, tërmeti përfshiu një perimetër të gjerë të dridhjes, po ashtu është njoftuar se nuk ka pasur dëme. Shtatë persona duke përfshirë një të mitur u vranë dhe një u plagos në një sulm të kryer nga njerëz të armatosur të shtunën në një resort në Meksikën qendrore, një nga zonat më të goditura nga dhuna në vend. Një grup i armatosur ka vrarë 7 persona në resortin La Palma në qytetin Cortazar, të shtetit Guanajuato të Meksikës, ku grupet kriminale po luftojnë për kontrollin e rrugëve të trafikut të drogës dhe krimeve tjera, siç janë vjedhjet e karburanteve dhe rrëmbimet. Ndër të vdekurit janë 3 gra, 3 burra dhe një fëmijë 7 vjeç, ndërsa një i plagosur rënd është transportuar për ndihmë mjekësore. Ende nuk është e qartë se kush qëndron prapa vrasjeve, ka njoftuar Departamenti i Sigurisë Lokale në Cortazar. Forcat e sigurisë dhe ushtria nisën një operacion të mbështetur nga një helikopter në kërkim të kriminalëve. Në mes të marsit, 10 persona u vranë në një sulm të armatosur në një bar në komunën Apaseu El Grande, që gjendet gjithashtu në shtetin Guanajuato. Polonia dhe Hungaria ndalojnë importet e drithërave dhe ushqimeve nga Ukraina për të mbrojtur bujqësit lokale. Polonia dhe Hungaria kanë vendosur të ndalojnë importet e drithërave dhe ushqimeve të tjera nga Ukraina fshinje për të mbrojtur sektorin lokal të bujqësisë, njoftuan të shtunën dy qeverit pasi një përmbytje e ofertës uli çmimet në të gjithë rajonin. Ukraina shprehu keqardhje për vendimin polak, duke thënë se zgjidhja e çështjeve të ndryshme me veprime drastike të një anshme nuk do të përshpejtojë një zgjidhje pozitive të situatës.
Pasi pushtimi i Rusis blokoi disa porte të ditit të zi, sasi të më dha gruri Ukrajnas, i cili është më i lirë se sa ai i prodhuar në bashkimin evropian, përfundoi duke qëndruar në shtetet e Evropës qëndrore për shkak të pengesave logistike, duke goditur kështu çmimet dhe shitjet për fermerët vendas. Në një letër drejtuar Komisionit Evropian muajin e kaluar, kryeministrat e 5 vendeve të Evropës lindore thanë se shkalla e rritjes së produkteve si drithrat, farat vajore, vezët, shpendat dhe sheqeri kishte qenë pa precedent, duke shtuar se tarifa mbi importet bujqësore ukrajinase duhet potencialisht të konsiderohet. Dikimi mbi furnizimit ka krijuar një problem politik për partinë në pushtet të Polonisë për ligjin dhe drejtësinë, në një vit zgjedhor me ekonomin e zhytër në stagflacion. Sot qeveria ka vendosur për një rregullore që ndalon hyrjen e importit të dritit në Poloni, por edhe 10 lloje të tjera ushqimesh nga Ukraina, ka thënë Jaroslav Kaczynski gjatë një konvente të partisë. Më vonë të shtunën, edhe qeveria e kryeministrit hungarez, nacionalistit Viktor Orban, ju bashkua ndalimit duke thënë se status quoja do të shkakton të dëme të rënda për fermerët vendas. Hungaria nuk dha detaje se kur do të hyjë në fuqi ndalimi i saj për importet e drithrave dhe ushqimeve të tjera, por tha se do të përfundojë në fund të qershorit. Ushtria e Sudanit nisi sulme ajrore të dielën ndaj bazës së forcave para ushtarake pranë kryeshtetit në një përpjekje për të rivendosur kontrolin mbi vendin ku ka pas përleshje, ku vran 10 luftëtar dhe të paktën 56 civil. Banorët ju shmangën të shtënave në kryeqytetin e Sudanit Khartoum, ndërsa forcat rivale ushtarake luftuan mbi pallatin presidencial, televizionin shtetror dhe selinë e ushtrisë. 25 persona përfshirë 17 civil kanë vdekur vetëm në kryeqytet, ka thënë një organizatë e mjekëve. Përplasjet shpërthyen pas tensioneve mbi një kalim të propozuar në sundimin civil. Si ushtria ashtu edhe kundërshtarët e saj, që janë forcat e mbështetjes së shpejtë e RSF, pretenduan se kanë marrë kontrollin e aeroportit dhe vendeve të tjera kyçe në Khartoum, ku luftimet vazhduan gjatë natës. Artilleria e rëndë u dëgjuar në Omdurman, që është ngjitur me Khartoumin, dhe qytetin tjetër Bahri në orët e para të mëngjesit të së dielës. Dëshmitarët okular raportuan gjithashtu të shtënazjarri në qytetin Port Sudan të detit të Kuq. Ushtria ka thënë se aeroplanët kanë goditur bazat e RSF-s, ndërsa u kanë bërë thirrje njerëzve të qëndrojnë në shtëpi. Të paktën 56 civil janë vrarë në qytete dhe rajone anëmban vendit, sipas një komiteti të mjekëve sudanez, duke shtuar se 10 personel ushtarak janë vrarë gjithashtu, disa prej të cilve ishin trajtuar në spitale. Në total, të paktën 595 njerëz janë plagosur. Tre punonjës të programit botror të ushqimit WFP, një organ i OKB-s që ofron ndihmë ushqimore për komunitetet e cenueshme, u vran pasi RSF-ja dhe ushtria shkëmbyen zjarr në një bazë ushtarake në Kapkabia në perëndim të vendit. Gjeneralët kanë drejtuar Sudanin që nga grushteti në tetor të vitit 2021. Luftimet zhvillohen mes njësive të ushtrisë besnike ndaj liderit de facto, generalit Abdel Fattah al-Burhan dhe RSF-s, që komandohen nga nënkryetari i Sudanit Mohamed Hamdan Dagalo. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.